Adrian, në studio me zotin Gjata, është sekretar për çështjet ligjore. Mirëseerdhët, zoti Gjata, kënaqësi që ju kemi këtu. Një opinion të parë për raportin OSBE-u, si e lexoni? Atëherë, tre pikat shpejta. Rrëzoi zgjedhjet e 3 qershorit, votimet qeveritare të 3 qershorit, rrëzoi shtetin e kapur nga Edi Rama, dhe për herë të parë, pika 3, po themi dhe më e butë, për herë të parë, një raport OSBE Odirit nuk flet qoftë edhe për një standard të kapur. Edhe në 97-ën ka thënë zgjedhjet pranueshme për momentin. Sa ashtu ishte situata. Po ne nuk po jemi të 97-ën, po në vitin 2001 që është qytë raporti më i të mershëm për zgjedhjet në Shqipëri, ky ja kalon vitin 2001. Mos ketë një standard 37 faqa, 34, 37 duket, një standard thotë, u kap ky standard. Që nuk ka raport, nuk ka zgjedhje, që jo vetëm që ka rëndit standardet e kapura, ka rëndit metra, diku kanë qenë standardet më shumë, që kemi kapur, diku kanë qenë të meta më shumë se sa standardet. Por, gjithmonë ka thënë, o një hapara, ose zgjedhjet më të mira, por që duhen edhe 1, 2, 3, 4 rregulluar. Kësa e rralle, jo këto që se ekzistonin, po më sotë për pakten u kap kjo standard. Me gjitha të shiet nga Partia Socialiste dhe Qeveria si certifikimi zgjedhjeve, legjitimim i këtyre zgjedhjeve shumë të kontestuarat pa njohura nga ju. Qeveria dhe, se tani duhet të themi një gjë, nuk kam qeveri, nuk kam shtet. Boll me lexu këtë raport e shikon se si e ka hedhur për tokë gjithë shtetin, jo se raporti, jo se duhet merret me shtetin, por është ndërlikuar në mënyrë të tillë dhe kapur nga Edi Rama, dhe u duheshin këto zgjedhje dhe ky organ ose bëj Odiri, që duke paraqitur se si u bën zgjedhje, si u bën votimet, hodhi por gjithë shtetin. Prandaj nuk kemi më qeveri, më thënë, është vetëm Edi Rama me një grup njerëzish të cilët me krimin organizuar dhe oligarkët bëjnë gjitha këto gjëra. Ku e rrëzon shtetin? Ku i mbështesin përgjendjet tuaja? Atëherë, tham nuk ka asnjë standard. E dyta, për KQZ-n. Copa copa e bën KQZ-n. Edhe më vjen keq se kam qenë vetë. Nuk na ka ndodhur në herën KQZ historinë 30 vjeçare të KQZ-ve. Deri në 2000 kanë qenë të përkohshme nga 2008 përhershme. Institucion kushtetues në 2008, institucion i thjeshtë administrativ pas 2008-s. S'ka ndodhur në herë ti thot OSBE Odiri KQZ-s 1020 si këtu. Më falë, po ja pa to që i kam kaluar vetë, 2005-ën, dhe në 2007-ën, mora dhe në 2009-ën, janë bërë të metat dhe adresoshit e qeveria, të partit, të komisioneret poshtë që ishin politizuar, të komisioneret e partive që i qojnë në për qëndra votimi, në për grupin numrimi. Por këtë që zëja gjithmonë është marë, është janë thënë fjalë të mira, është mundun maksimumi në mundësim të qojë për para procesin. Por, hodhi poshtë pra, rëzoj këtë që zënë, me interpretime të jetë të zgjeruar a jashtë kompetencave të veta, që nuk njohu dekretin e presidentit, por që rëzoj dekretin për anullimin e zgjedhjeve, dhe vazhdoj të bëndë zgjedhje pa dekret, ndërko që mungon gjykata kushtetuse, i vetëmi organ që shërton dekretin e presidentit. Dekor, përveç KQZ-s, tjetër, administratën, ledzoni qarë thot për administratën, o ky raport nuk ka rresht paragraf, presje e pikë që të mos i vetë. Po, flet dhe për administratën e Shkodrës për shembull që kanë nxjerrë në punë zonja. Ja, një sekond, do të them. Përveç administratës, un po i marr ashtu administratën shtetërore. Po. Që mori pjesë në fushat, edhe në orar të punës edhe pas orarit të punës, edhe aty ku nuk i lejohet të marr pjesë fushata partiake. Që u politizua dhe mbi të gjitha u detyrua si administrat të marrë pjesë në votime duke u kërcënuar me vendin e punës dhe mbi të gjitha të tregoj votën hapur, të votoj në mënyrë transparente. Tjetër, ka hedhur poshtë kolegjin zgjedhor, i kërcënuar nga vetingu, ka marrë vendime në nënkërcënimin e vetingut. E tretë, e katërta, dhe e fundit, sepse duke qenë një veting i vazhdushëm, ndoshta kjo ushtron presion. Presioni është një shprehje më abstrakte, por që brenda ka kërcënimin si diçka konkrete. Abstraksioni nuk ekziston pa një shumatore konkretesh. Megjithatë, përveç kolegjit, prokurorin, gjithë këto shkelje që ndodhin ditën e votimit, thotë, që u votua hapur apo votua nga i njëjti person për disa të tjerë, nuk u përdor boja etj, manipulime që bëri vetë Edi Rama me procesin. Ore, vetë organizoi zgjedhjet, vetë votoi, vetë numëroi, vetë zori rezultatin. Pra volli që volli, i mbushi kutit. Dhe këto i ndjer dhe thotë, asnjë veprim prokuroria, se gjitha këto përbëjnë vepra penale. Pra të ka rrëzuar 5 institucione të bazë të shtetit. KQZ-ja, jo OSBE-ja me këtë raport. Ky është një. Prandaj them ka hedhur poshtë shtetin, jo thjesht i pal zgjedhjet i dinim ne. Si do ta instrumentalizoj opozita këtë raport i cili duket se është shumë në favorin tuaj? Nuk është në favorin ton. Thjesht provoj tezat tona të vërtetën. Dakor, por është në favor të pretendimeve tuaja përballë kësaj qeverie. Kjo është në disfavor të qeljes së negociatave. E para një herë,
Pra nuk është në favorin ton, nuk është favor shqiptarëve në kuptimin. Ministri i jashtëm do të thotë, sot ka nuk ka asnjë situatë të tillë që mund të ndikohet për çelin e negociatave ky raport. Tash di gjë, ai e thash edhe diku tjetër dhe s'dua ta përsëris, ai edhe është edhe s'është ministër. Tani kështu funksionon kjo qeveri. Ai është ministër detyr, ne i referohemi institucionalisht. Po ekziston në kushtetut ministrin e detyr. Ma gjeni një rresht. Ai nuk është dekretuar nga presidenti. I shkreti njëri, u gdhi një mëngjes e i thanë ikti se do bësh ministrin aty. Dakor, është një njëri që përfaqëson Shqipërinë takime ndërkombëtare bilaterale. Aty është Tirana. Më fal, cile si ti themi Evropës për Valdim Pietrin apo për Kajmakun, 4 vjet e gjysmë mas daljes ligjit dekriminalizimit. Pse se thot ministri që s'është ministër, po që thot jam ministër, pse nuk e thot çështjen e Valdim Pietrit? Sepse në raste do të tilla më lejoni. Kriminal dhe ish kriminal në duhet të forcuar sistemet dhe mekanizmat që të dinë. Kemi ligjin dekriminalizimit. Po pra, duhen forcuar mekanizmat gjë pretendim Partia Socialiste sepse to ngelen në po bien qeveri pse nuk i forcon kryeministri? Që sot e tutje do të merret me këtë organizim. Pra, i shkreti ministër, që s'është ministër, po që thot jam, që s'di gjë në këtë punë. Po është prandaj po them. Ai ti kanë dhënë një letër. Që do të ndikoj. Ati kanë dhënë një letër, dile thuaj atij se s'kemi fytyrë më të dalim ne. Ja kanë ngarkuar atë dhe dele thot ai si papagall aty. Dakor, pra ju mendoni e para që do të ndikoj te integrimi, nuk do të çelë negociatat. E dyta, ju si do ta potenconi këtë? Ka ndikuar jashtëzakonisht shumë në besimin e popullit tek institucionet. S'ka demokraci, s'ka shtet, po nuk pat. Sa do të kesh ligje tash pra? Ke diktaturë pastaj. Në qoftë se s'ka besim të institucionet në Rogja, nuk ka pas në herë besim të sigurimi shtetit të popullit shqiptar. As të ministrit, as të byroja politike, po ishte diktaturë. E njëjta gjë po ndodhet edhe sot. Ky popull, kjo shoqëri nuk ka më besim atë Edi Rama, atë qeveria, atë ministrat që janë ministra. Po s'ka besim të asë të KQZ, asë të prokuroria, të cila prokurit këtë besim, është jo më qapën me dosin 184. Dekord. Pra ndaj po them, të raporti e pikasi tha, mungesa e besimit të procesi zgjedhore dhe të institucionet e ka rëzuk të proces. E ka thënë raporti. Dekord. Pra ndaj them ka rëzuk shtetin. A mund të interpretojmë këtë ndërhyrje apo këtë përshkrim? Përsa i përket ndikimit të vazhdueshmërisë së vettingut, ndoshta në vendimarrje dhe ndoshta ndikon në kolegjin zgjedhor. Mendoni që është një sinjal i parë për procesin e vettingut, ku ndërkombëtarët një zëri thoshin duhet bërë pavarësisht gjithë thënieve, opinioneve të juristëve vendas, kam parasysh keni qenë pro, kundër disa gjërave. Mendoni që ndërkombëtarët tani po shohin me kujdes këtë proces sepse duket se dhe ata ndoshta kanë idenë që po teprohet në momentet e caktuara. Si e lexoni ju si jurist këtë reagim? Reagimin ose vetë? Po. Në raport për vettingun. Po, pra, me një letër lakmusi, ai ndoti të ruajnë vettingun për shkak të presionit. Unë po e filloj jo nga sa herë kemi diskutuar për reformën e drejtësisë. Një nga shkëmbëdia unë nuk i kam dhënë shumë rëndësi vettingun se ka qenë diçka që e shifsha pak si larg rëndësia e sistemit të ri që po ndërtohet. Po ja që doli që sistemi i ri po kapet nëpërmjet vettingut. Por ti lem të gjithë debatet që kemi bërë. Marrim dhjetorin e 2015-s, ç'a tha Venecia për vettingun. Një proces tha, një proces tha i cili i jashtëzakonshëm, shumë i rrept dhe i panevojshëm në këtë situatë sepse do shkaktoj tha tërmet than radhët e gjyqësorit, do bëj tha që ata tha të jenë në presion dhe të mos jenë të sigurt në punën e tyre. Të shtohet korrupsioni se po na vjen vettingu dhe ajo partia e forcë politike që është në pushtet të kap gjyqësorin nëpërmjet presionit të vettingut. Po ta them trashë se do ta kem këtu raportin, po këto janë pikat, mund i verifikojmë, këto janë pikat kryesore që ka thënë Venecia për vettingun. Dhe i kemi stërpërsëritur. Dhe kur filloi vettingu, një nga shkaqet që i thamë cila ishte? Dy standardizimi. Kë donte Rama që ndronte në punë. Sidomos prokuror që i mbyllnin dosjet atij, nuk i shkarkonte vettingu me 1001 shkelje. Dhe shkarkon të përgjëra fare të vogla. Dakord, tu problemi është krijuar i tillë. Gjyqtarët tani nuk marrin asnjë vendim kundër qeverisë se do na vi vettingu. Jo, dhe e dyta është rritur jashtëzakonisht korrupsioni në përgjykata. Jo, duke e lën vështrimin lokal, është raporti parë ndërkombëtar ku përmendet një situatë nën presionin, pra vettingu i vazhdueshëm mund vendos gjyqtarët e kolegjit zgjedhor nën presion. Atëherë, më thoni ju, si mund të hym, me kuptoni drejt, si mund të hym në zgjedhjen e me këtë qeveri dhe si mund të hyni me tre që shkon në zgjedhjen e kur s'ke prokurori që nuk bën asnjë regjistrim penal, nuk bën asnjë hetim për shkelje penale.
Një KQZ komplet e politizuar që shpyet për dekretet e presidentit, gjykatë kushtetuese s'ke, dhe një gjyqësor, koleg gjyqësor që është në presionin e vetingut. A mund të hyjë në zgjedhje kështu? Ja ku ta ka kap shumë bukur raporti. E qartë. Pra, po ta marrim, ta interpretojmë, ne nuk deshim të hyjmë asaj se kemi thënë sërthëm. Raporti më na thotë, ore nuk bëshin zgjedhje në këto kushte. Qa do të thoi, qa në tërë këta institucione që përmenda unë, që i ka rëzuar raporti, jo se besë, janë standarte për të hyrë zgjedhje. Syë zgjedhje pa gjykatë kushtetuese, syë zgjedhje pa institucionet pavarë, nuk syë zgjedhje pa prokurori, pa kolegjë zgjedhore, pa gjykata. Dakord, një tjetër moment i rëndësishëm është data 13 tetor. Jam kurioze të di, sepse duket sikur ka dy situata krejtësisht të kithta, të cilat duket sikur nuk flasim për të njëjtën republikë. Është një një firmë e dekretuar nga presidenti i Republikës, KQZ-ja nuk e zbaton. E shkatroi datën 13. Dhe çfarë do të ndodhi? Çfarë do të ndodhi? Çfarë si duhet veproj presidenti në këtë rast dhe çfarë ndodh mbas datës 13 kur presidenti thotë un kam dekretuar këtë datë dhe çfarë ndodh? Atë po e filloi nga raporti. Po. Mos zbotimi i dekretit presidentit tha në fletoren zyrtare shkelje rënd e ligjit. Çfarë do thotë? E ka ministri drejtësisë. Është moment teknik më. Do më thonë, nesër bën një ligj parlamenti, s'ka nevojë ta çojnë gjykatë kushtetuese, kryeministri urdhëron ministrin e drejtësisë, nuk e boton, po s'in fuqi kurrej. Po tjetë kështu. Po pse ky është etik, kështu bëhet. Po kur thotë aty ky botohet brenda kaq ditë duhet botohet, i detyruar ta botosh nuk ndërhyet aty. Pra, si i thon, presidenti jep dekret, botusi jo thotë duke botoj. Pra, ky është etik i kapur. Jemi në këtë situatë. Dhe këtë e kanë nxjerr. Po pra, po sepse kjo erdhi pas të parit që anulloi datën 30 qershor dhe pastaj caktoi datë re presidenti. Këtu problemi është pra, në qofë se të i pari, anullimi u botua, se i kaloja, të dytin në dhanë urdhë dhe nuk e botua. Kjo ishe shkeli e rëndë. Qartë, jemi në të situatë, jemi në të, praktikisht qarë do ndodhi. Qarë ndodhi, KQZ-ja nuk e njohu anullimin e 30-es, nuk njohu as datën 13-es. Jo. Ose bëja thotë gjykata kushtetuese, i shqyrton, po KQZ-ja këtu të një është përmbi gjykata kushtetuese, se KQZ-ja është i dirama. Nuk është problemi, 4 vete i ka marionetat. Jurë dhe një interpretim politik, jam kuriozit di qatë do ndodhi praktikisht. Ka anulluar, si thua, ka shkelur gjitha afatet, praktikisht KQZ-ja ka shkatruar datën 13. Praktikisht. Qartë. Aty, dhe kur them praktikisht nga pikpamje tekniko-ligjore, po nuk është ky problemi. Zgjidhja është, po, vetëm që kur të bie dakord kemi zgjedhjet parakoshme dhe lokale në të njëjtën ditë, po jo me Edi Ramën, me qeveri tranzitore, dhe kur të krijohen standardet për të bërë zgjedhje, ju thash që të kemi institucionet dhe kushtet për të bërë zgjedhje të ndershme, që të mos presim të vijë ky raport. Dakord, ju thoni që zgjedhjet në një ditë të përgjithshme të lokale me një qeveri tranzitore pa Edi Ramën, ndërkohë janë po këta ndërkombëtarë që kërkojnë një reformë zgjedhore dhe me sa kuptohet reformën zgjedhore kërkojnë me Edi Ramën dhe me qeverinë e tij. Atëherë Si do ta zgjidhni këtë? Tani, kemi një kod zgjedhor neve? Po. Me këtë kod zgjedhor, ka ardhur një reformë e caktuar e miratuar nga ndërkombëtarët. Kanë bërë zgjedhje 2013-s dhe është bërë rotacion i pastër pushteti i qetë për bukurinë. Me këtë kod zgjedhor janë bërë edhe zgjedhje të tjera deri më sot. Në rregull. Tani, ky kod zgjedhor e detyroi Edi Ramën të fusë Valdin Pietrin në kryetar bashkinë Shkodër. Është distancuar, po ja dorëson. Jo, lëre më distancimin, mban përgjegjësi ligjore penale, ai se ka ligj për këtë punë. Distancimi zori më. E dini çka ka thënë Edi Rama kur ai përfaqësuesi Edi Ramës Komisioni i Reformës Zgjedhore para një viti? Nuk ka nevojë ta shënojmë në kodin penal në këtë problemin e vjedhjes së blerjes së votës, sepse deklaron Edi Rama thotë që unë nuk vjedh vota. Ta të kalojmë këtë si argument, sepse është argumenti i zauruar. Pse pa e them të? Sepse nuk ishte reforma zgjedhore mungesa saj që detyroi Edi Ramën të fusë kriminelet për herë të zhëtë në përbashki, që nga koha Elvis Roshit. 4 vjetë mas dalës ligjit dekriminalizimit. Së thuet duhet forcojmë ligjit, jo mërë ja ku e ke ligjit dekriminalizimit, ti pse fut kriminelet të ty? Dekord. Tani, në të tryezë është Edi Rama, qëfar do të bëni ju? Ajo është koka e krimit në këtë vënd, me të nuk shkohet, ja ku e ke. Shikoje raportin çfarë zgjedhje bën ai, a shkon zgjedhje me këtë njerëz? Ai fut Valdin Pietrin, fut Kajmakun. Një sekond, mirë, të lutem. Problemi është tu. Ne ulemi të bëjmë, nuk është çështë reformë zgjedhore. Reforma zgjedhore sot është një. Pra, rradhë të parë duhet dekriminalizimi i procesit zgjedhor, pa të ulemi të bëjmë ligjin. Dekriminalizimi, po nuk u bëi qeveri tranzitore, po nuk u shkëputën organet e pavarura drejtësisë nga kapja e Edi Ramës. Po su blokua dhe undoq penalist krimi organizuar, bandat në përshybi, me Abdyla e me Bajra, me Dako e me gjithë që ju kanë dalë. Po su hetua sërëzisht 184 e 339,
Tu të hysh në zgjedhje. Dakor. Megjithatë, ju jeni. Pali, a hysh në zgjedhje me këtë KQZ që shpyt për dekret presidentin? Jo, kjo është dhe unë e mirë kuptoj, është retorika dhe propaganda e partisë tuaj, por jo, nuk është as retorikë as propagandë. Jo, ju lutem, flasim pak me teknikalitet. Është një tryezë dhe opozita e ka përfaqësuesit e saj, se janë është zonja Ajdari, janë dhe përfaqësues të tjerë të asaj opozite dhe mund të dalë një produkt nga kjo tryezë dhe ju jeni kritikisht jashtë, pra as për Gent Sakajin, as për Rudina Ajdarin, as për kush janë njëri dhe tjetri këta. Ne po diskutojmë për problemin shumë të mëdha. Po jeni jashtë sistemit dhe nuk ndikoni dot më. Nuk ndikoni dot më. Cila reformë zgjedhore e ndalon Edi Ramën të fusë kriminalet prapë për zhëtën herë në fuqinë në parlament e në bashki, në ministri e në administratë? Cila reformë? Kush Arta Marku e ndalon atë? Nuk e shikoni. Kush Gjykatë e ndalon atë? Po, lutem tani. Ju lutem. Tani këtu është problemi, nuk është çështja e një reformë. Ulëm neve këtu dhe po e bëjmë reformën zgjedhore. Ai prap futbollin Petrin. E qartë, nuk keni besim me të që do të keni produktin tuaj. Në bashki, përpara se dilte ligji për dekriminalizimin. I lëm shembujt sepse 1 minutë. Futi këto nokajt, ku diun çka kanë qenë këto në parlament deputetët e famshëm që dolën atëherë. Çka ishin? 300 raste ka zbulu drejtoria e prokurisë përgjithshme derisa erdhi ajo Arta Marku prokurore përgjithshme. Megjithatë, i futi ata, doli ligji për dekriminalizimin. Famçi mbaroi tani, se s'ka ka ligj për dekriminalizimin. Prapa i vazhdon të fusë njërës të tilë të inkriminuar. Prisi se këtë dalin emra tjerë, me dosje, me vendime, me gjitha. Se e thë, e përmëndi edhe zonja Duan Brëm, qëfar do të ketë në një material të rikë të ditë? Do dalin dhe kjo është problemi. Pse nuk i bëni një pyetje? Orë zotëri, si ka mundësi a gjenë Partia Demokratike të inkriminuarit dhe nuk i gjenë kriministi? I ka në qeveri këto që do të publikoni? Po ku si ka më gjithë ndëj, nuk bënd do të pa kriminaj. A i kishte, ore, a i shte vetëm. Qa nevoje kishte të fuste personat inkriminuar, personat të lidhur me krimin organizuar në kryet bashkive, kandidat për kryetar bashkive. Kur do t'i keni këto publikime? Më falë, qa nevoje kishte? Se kanë interes a i bëri votimet vetë, a i bëri menagjimin e votimeve vetë, pa kundështë e sotë dhe s'kishte këtë që kritikon, këtë që pëse nuk pranoj administratorët e opozitës. Dekord, po të flasim. Pra, a i bëri numrimin vetë, i mbush i kutit, e të mershme, mbush i kutit në raport me listat. Janë pretendime të aja, unë të kuptoj, por... Pse duhet fuste personat inkriminuar, nuk ishte rezultatin gjepë? Që ta mbyllim me reformës gjedhore, me Edi Ramën, ju nuk uleni. Jo të lutem, është pyetje shumë rëndësishme. Që nevoj kishte të fuste të inkriminuarit në kryet bashkive, kur gjithë rezultatin e kishte në gjepë, pa fillu fushata, pa fillu zgjedhjet, e kishte në gjepë rezultatin. Pse duhet të fuste të inkriminuarit? Sepse është koka atyre, po është edhe pengi tyre, Selena ta. Dakor. Atërë, si bën zgjedhje në këto kushte? Qa reformës zgjedhore do bëjmë në këto kushte ne me Edi Ramën? Dakor. Ju, Zoti Basha, mbrëmjen e dieshme, tha do të ketë një platformë, dhe mes të tjera është përmëndi në këtë platformë një shikim të thellë edhe të sistemit të drejtësis, përveç sistemit ekonomik, pra ngritjes e një sistemi e tjere tjere. Qëfar parashikoni me këtë platformë? Êshtë ende herët, e kuptoj, por diçka. Akoma, dhe ka kohë që ka filluar, në qëse kujtoni, vjetë janë zjerë tre platforma nga Partia Demokratike. E para, vitingun politik, kontroli pasurive i gjithë politikanëve, ku përfshirë dhe opozita dhe gjithë. E dyta, dekriminalizimi i ekonomisë nga oligarkët, nga vjedhja tenderave, rrugët 20 milion euro një kilometrë e tjerë, dhe treta, dekriminalizimi i procesit zgjedhor. Tani, ka ardhur momenti, pas shumë gjarjeve që kanë ndodhur, e pas shumë fakteve që kanë dalë, përgjimet e bilt e tjera e tjera, veç e veç të nuk mjaftojnë, pra ne kërkojnë një platformë shumë të madhe, ndërhyrje në sistemin politik. Unë e kam thënë personalisht të që për para se të hyja në strukturat e partitë të mërë, dhe kemi diskutuar, ka nevoj për kushtetu të re këtë vënd. Por tani për tani nuk është kjo ngjarja, nuk është ky lajmi, nuk është kjo çështja që duhet diskutuar. Tani për tani është raporti. Nuk hyet në zgjedhje, në vend nuk bën me Edi Ramën dot zgjedhje. Kjo është problemi më madhor. Nuk ka demokraci, nuk ka zhvillim ekonomik, nuk ka jetë në këtë vend pas zgjedhje. Lira dhe të ndershme. Kjo është problemi. Pastaj kemi një qeveri, prandaj bën gjëra të pasapi. Kemi një qeveri tranzitore. Të çlirohet ky vend nga krimi organizuar, të çlirohen organet e drejtësisë nga kapja, të bën zgjedhje me standarde, të fitoj, kush të fitoj, ta votojnë shqiptarët. Pastaj ulemi normalisht dhe të shikojmë një platformë të madhe, ç'a duhet i bëjmë ti sistemi që të mos vim prapë këtu. Kjo është problemi. Po të rrim diskutojmë gjëra teknike tani, ç'a do ketë ndryshoj kushtetuta këtu apo ndërkohë që tani kemi këtë. Kjo është ajo gongu i fortë që ka ardhur nga Evropa, nga OSBE Odiri. Kjo është gjama e madhe që i ka rënë këtij shtet ky raport. Ata s'po duan ta lexojnë.
Dekor, me gjitha të ju për balë keni Edi Ramën më të fortë se kur nga pikpame institucionale, sepse ka bashkit, gjykata kushtetuese nuk është ngritur ende. Edhe në Verogja i kishte, edhe Ramizalia i kishte 90-91, e s'kishte as media fare madje. Ju bët një stin protestash dhe për sëri Zoti Rama i organizoi dhe i bëri zgjedhjet e 30 qershorit, pavarësisht raportit, a i i bëri zgjedhjet, kam bledur parlamentin e ti, po ngrënë komision që do t'ju pyes për shkakin e presidentit. Nuk janë zgjedhje, janë votime moniste, votime një partijake. Qartë, si do t'ja dilni me Edi Ramën për balë me të gjitha këto parametra që dhash? Në 2007-ën edhe Sali Berisha, jo për këto probleme që janë sotë, për një certifikatë synë të Edi Ramën zgjedhje. E me gjitha të nuk ja lejoj vetës të në zgjedhje. Ka pas shumë nërkomtarë që të futu në zgjedhje, zdoj pysin fare. Ja, tha, nuk ka se të kanë demokraci këtë vënd, ka kushtetut. Arriti më në fund bërë një kompromis me zore, me hatër, hyri Edi Rama në zgjedhje, u bënë atë zgjedhje dhe u bënë shumë mirë. Pra nuk e pranoj këtë që. Tani, Edi Rama së është jo më i forë së kur. Po është, që të themë në ty, është si puna ti që ra nga Minareja dhe tha, hodhi përëndia, tha po, unë i dhash i dorë, tha i djali. Tha shi vetëm i dorë do. A i kështë, jo më i forë, më i dorë për së kur. Ka bërë zgjedhje moniste. Shikoni se që raporti vjen nga OSB Odiri. I njëri që nuk bënd do zgjedhe, është i papranushëm për zgjedhe, është i papranushëm me i dobet se kur. Qa, me kriminellet, kjo është sundim pas taj, është diktaturë, po shkojmë të diktaturës, kjo nuk është qeverisje, s'ka gjykatë kushtetuese, s'ka gjykatë lartë, kushtetuta ka rënë, gjithë shka. E kundërshton presidentin, në rekë komisionet i morë për ta shkarku, edhe antar i bordit bankës, ishë socialisti i Malaj, se që e kundërshtoj diçka sa se maj mend tani, edhe ka kërku të ashtë do të ashkarkoj kota dhe të. Pra, aji ka kaluar në paranoj. Njësoj si komunistët dhe vitet e fundit, fund vitet 80, fjidhin vitet 90. Si eshini situatën me presidentën Republikës? Ditë në hënë, aji do të paraqitet për pare komisionit të timor të ngritur për të, do t'ju përgjigjet pyetjeve të antarve të komisionit. Si eshini është rasti pa precedent dhe nga pikpamja juridike? Juridike është antikushtetuese, sepse parlamenti vetëm me 2/3 mund t'i propozoj gjykatës kushtetuese dhe gjykata kushtetuese është ajo që bën hetimin e thotë kushtetuta. Nuk bën parlamenti hetim për presidentin. Unë e kam thënë, ajo komisioni vetëmor është i kufizuar brenda për brenda asaj të parlamentit, por nuk mund bëj parlamenti hetim për shkarkimin e hetim në mënyrë që të shkarkojë presidenti, kërkojë gjykatë kushtetuese. Do bëj hetim edhe gjykata kushtetuese. Atëherë kemi përplasje. Kur të ngrihet? Kur të ngrihet gjykata kushtetuese? Kemi një 6 muaj që thon fundi muaj vetë. Por është çështje tjetër se do hyjmë reformën e drejtësi, personi më i pa interesuar për të ngritur institucionet është Edi Rama. Çka opozita s'ka absolutisht asgjë në dorë që të ndikojë te reforma e drejtësi. Se çfarë kanë thënë për opozitën? Asnjë gjë në dorë s'ka për të ndikuar. Personi më i pa interesuar për reformën është Edi Rama. Prandaj ngrihen institucionet, mos ai ka kapur ato. Por çështja tjetër është tu. Ajo që po ndodhet presidenti është antikushtetuese. Këtu problemi është që sundimi i Edi Ramës po kalon në paranojë, mos ka kaluar. Kush e kundërshton do ta shkarkoj, do ta largoj prej aty. Nuk urdhëron prokurorët, po pse mendoni ju që prokurori i dosjes 184 me kokën e vet e çoi në dibër atë u tek një ditë tha po e çoi tha po atë. Ka elemente krimi të elektoral. Si s'ka? Elemente krimi të elektoral. Jo, tha, nuk ka tha ashtu grupi strukturuar kriminal. Po më shumë e normale për prokurorin, pse kështu ka urdhëruar atë bëje këtë, çoja atë ndiper. Ne do të kemi rast flasim përsëri zoti Gjata. Çështja edhe një herë, sot gjitha këto janë kalimtare, gjitha të tjerat janë për tërhequr vëmendjen nga kjo që po ndodh. Kjo është një grusht i fuqishëm, po perifrazojmë Migjenin ndaj qeverisës së Edi Ramës ky raport që ka dalë. Dakor, unë do të flas pak më vonë në fakt me ministrin Shalsi, do të çojmë dhe leximin e qeverisë, një tjetër ministër që do të bëjë leximin e. Na i furgon me çuna problematik, kanë ata do sjellin? Nuk e di. Se çfarë ka dal nga ajo tani po. Çfarë mund të bëthuaj Mirel? Si mund tulemi në tavolinë? Unë kuptoj që po të vënoj, po si mund tulemi në tavolinë me njerëz që vinë me furgona me çuna problematik? Tani gjithmonë. Apo me drejtor policie që blejnë e vjedhin zgjedhjet. Pushteti, apo me drejtor, pa nuk ka ndodhur. Politika e ka përdorur shtetin dhe pushtetin shpeshherë në zgjedhje. Si kësaj rradhe nuk ka ndodhur. Këto janë pretendimet tuaja, megjithatë unë ju falenderoj shumë zoti Gjata për gjithë opinionin që dha në studio. Faleminderit juve.